Ka nisur sfida në mes të Ferizajt dhe Duazhinit, të parët me topin luajnë futbolistët. Shkurtuar Albin Krasniqi, ka opsira dhe përgoditje, godet, Krasniqi shtylla, 1-0! Kusht tjetër, kapiteni me jashtë. Nuk besoj që as nëndra do të mund të shete Andrej Panadiç. Ja, njerë, shini goditjen e fuqishme, çfarë intervenimi nga Gjomza, por çka të bëj këtu? Ku vjen Arkimi, mundësi, shtylla! Qfa rasti për duke gjinin, Mërlaku ishte aty. Ja, një rasti. Qene, ka rritur të prejka top Marko Jovanovski, nuk e posh në plan të parë. Duke gjinin pjesën e dytë, shumë më fort për luajnë. Kem tjetër, shene këta mundësi për ato, John, qëpa rasti! Preta njerë tjetër, Marko Jovanovski, ndonë se nuk ishte mirë vendosur. Në 2 minuta, 2 raste të mira shënimi për Dukagjinin. Ndërka që kjo është korneri i parë në ndeshje për këtë skuadër, 2 dire tash ka posër Verizaj, 2 korner. Njerë intervjë, sërish vazhdojnë loja, të shojmë. Dhe të kemi 20 apo 25 minuta shtes. Mundësi për Oto Gjon në anën tjetër, shenë mund tjetër e zeko. Oto Gjon topi të vijuar, ka barazuar Duka Gjini, 1-1, mundësia e parë. Ja dhe njerë këj moment. Cakulli ishte ofër, por Halili mu duk që e devijoja top. 1-1. Ja këtu shjetë më smire. Saktësisht, Gentrit Halili e ka devijuar. Nga Krau, Fazlio. Ja një rast tjetër spret portjere dhe këtu penalti për Ferizajn. Ndërkash në anën tjetër ka përmunduar ndeshja në mes të Trepçës 89 dhe Prishtinës ka fituar. Këtu nuk duket që ka prekur me dorë. Qojem, këtu jo. Shpatula e numre 3 Arbër Shalja. Dhe shini, kjo është momenti këtu shjetë më smire. Ja, këtë që shkon më shumë në gjoks. Këtë pjesa e supit. Shohem vendimin, është penalti apo jo? Jo, s'ka penalti. Nuk ishte. Ka dhe pak minuta këtu. A do të shënoj Ferizaj. Ja një mundësi. Shene reagimin e portierit. Altik Muagjiri. Shënon gol Ferizaj. 2-1 gol që... Njërë momenti. Shene reagimin e portierit që a bërë këto. Që a teme. Ndargoj duart nga trupi